Ajo datë është sikur njëri. Lufta nuk bje mundona, lufta bje pjona. Dokumentar. Dokumentar. Pa ata ime do tjetë gjithë një mërësikë. Një ndërgjarit matë më dhatë ishë nëse popur shqiptar. Dhe i fituar në ata që duhet të fituar. Dokumentar. Isa Bej Boletini, i njohur edhe thjesht si Isa ose Is Boletini, lindi më 15 janar të vitit 1864 në kullën e familjes në Boletin pranë Mitrovicës. Aso kohë në sundimin e perandorisë osmane nga prindërit Adem dhe Ajshe Boletini. Kjo familje kishte ardhur në Boletin në vitin 1750 nga Isniqi i Deçanit, e këtu, si pas gojdhënave të familjes Boletini, kishte ardhur në vitin 1560 nga fshati Pecaj në Shqipëri. Kështu tregon pasardhësi i Is Boletinit, Gazmend Boletini. Kullat e Boletini deri më sot janë prishur 6 herë, por janë ringritur çdo herë më të forta, duke i dhënë luftëtar të mëdhenj Kosovës e Shqipërisë. Rinia e Isa Boletinit përkon ngjarje të mëdha për shqiptarët e në veçanti për Kosovën. Gjatë viteve të 70-ta të shekullit të kaluar, rreziku i copëtimit të trojeve shqiptare ishte shumë i madh. Lufta ruso-turke 1877-1878 i cënoi rënd zotërimet osmane në gadishullin Ballkanik, duke e lënë perandorinë osmane të mbahej në pozicione të pasigurta në Maqedoni dhe në trojet e banuara nga shqiptarët. Shqiptarët në atë kohë banonin në 4 vilajete, atë të Shkodrës, Kosovës, Manastirit dhe Janinës. Llogaritet se nga 2.500.000 banorë që kishin këto vilajete, 2 milion ishin shqiptarë dhe pjesa tjetër vlehë, Maqedona Slav, Grek dhe Rom. Shqiptarët pra ishin shumica absolute në të katër vilajetet. Për të arritur një armpushim mes dy perandorive të mëdha, asaj ruse dhe asaj osmane, që në atë periudhë bënin luftëra të mëdha, më 3 mars të vitit 1878 u nënshkrua traktati i Shën Stefanit. Traktati i Shën Stefanit nuk e zinte fare në gojë Shqipërinë, e cila për Rusin nuk ekzistonte si subjekt me të drejta politike. Sipas traktatit të Shën Stefanit, gati gjysma e trojeve shqiptare u jepej shteteve slave ballkanike. Bullgaria do të merrte përveç të tjerave krahinat shqiptare të Korçës, të Bilishtit, të Pogradecit, të Strugës, të Dibrës, Kërçovës, Gostivarit, Tetovës, Shkupit, të Kaçanikut e të tjerë. Serbia do të shtrihej kryesisht drejt jug perëndimit dhe do të aneksonte viset veriore e verilindore të Kosovës deri në afërsi të Mitrovicës. Përderisa mali i zi, si përfaqja e të cilit do të rritej më shumë se 3 herë, do të përfshinte brenda kufinjve të ti gjithashtu një varg krahinash shqiptare, si atë të Ulqinit, Krajës, Anamalit, Hotit, Grudës, Tuzit, Kelmendit, të Plavës, të Gucis dhe pjesë të Rugovës. Pjesa tjetër e Shqipërisë do të mbetej në nësundimin e perandorisë osmane. Si rjedhoj pra, me traktatin e Shën Stefanit, trojet shqiptare do të copëtoheshin ndërmjet 4 shteteve të huaja. Kjo padrejtësi ndaj popullit shqiptar vazhdoi edhe me Kongresin e Berlinit më 13 qershor 1878, i cili u organizua për rishikimin e traktatit të Shën Stefanit. Në të morën pjesë 6 fuqitë më dha të Europës: Gjermania, Anglia, Franca, Rusia, Austro-Hungaria dhe Italia. Si pas procedurës vendosur paraprakisht, vendimet do të merreshin një zëri. Punimet e Kongresit të Berlinit i drejtoi kancelari gjerman Otto Bismarck. Në punimet e Kongresit të Berlinit mori pjesë edhe një delegacion qeveritar i perandorisë osmane, i kryesuar nga ministri i saj jashtëm Kara Theodor Pasha, me ndihmës të parë Mehmet Ali Pashën, por pa të drejtë vote.
Shqiptarët, në përmjet organizmave të lidhjes së Prizrenit, i parashtruan Kongresit të Berlinit kërkesat e tyre. Në mesin e tyre, ishte edhe kërkesa për t'i dhënë Shqipërisë disa të drejta autonome, e cila u miratua në lidhjen e Prizrenit më 15 qershor e të cilën në Kongres e përcolli Abdyl Frashëri. Por vendimet që u morën në Kongresin e Berlinit cenonin në rënd interesat e popullit shqiptar dhe tërësinë territoriale të Shqipërisë. Ashtu si traktati i Shën Stefanit, edhe ai nuk e pa Shqipërinë si një njësi politike të veçantë, por e trajtoi si një plaçk tregu të destinuar për të përmbushur synimet e fuqive të mëdha dhe për të kënaqur lakmitë e shteteve ballkanike. Shqiptarët sigurisht se nuk u pajtuan me këto vendime të padrejta ndaj tyre. Andaj filluan të organizoheshin dhe kryuan lidhjen shqiptare të Prizrenit më 10 qershor 1878, e cila luajti një rol të rëndësishëm për mbrojtjen e tokave shqiptare. Nga luftrat që zhvilluan shqiptarët, u vequa përveç tjerëve edhe Isa Boletini, edhe pse në atë periudhë ai ishte në moshë shumë të re, e që sot është krye personazh i këtij radiodokumentari. Pas ngritjes së lidhjes së Prizrenit, Isa mori pjesë në betejën e Slivovës më 22 prill të vitit 1881 kundër forcave të rregullta osmane së bashku me vëllain Ahmetin. Në atë kohë Isa ishte vetëm 17 vjeçar. Gazmend Boletini, pas ardhës i Isës, flet se çfarë kishte ndodhur me këtë rast të bazuar në librin e kujtimeve të Tafil Boletinit, nip sekretar dhe njëherësh bashkëluftëtar i Isa Boletinit. Një cokoli ka kërku njerin nga ata të largohen nga beteja, për arsye po të vriten të dy do të shuhet familje. Atëri ka ra shorti i saj të tërhekët, për arsye ka qenë fare i ri, dhe i pa martu me ndaj në atë kohë, dhe ma vonë betejën e dytë ka qenë edhe udhëhecë. Sigurisht se perandoria osmane në trojes shqiptare u përqëndrua për të shtypur çdo lloj rezistence dhe pas shtypjes së lidhjes shqiptare të Prizrenit nga perandoria osmane, porta e lartë bënte përpjekje për të shtypur edhe çdo celulë të mbetur të rezistencës shqiptare. Kështu në vitin 1894 vritet vëllai i madh i Isës, Ahmet Boletini, i cili kishte qenë edhe më i madhi mashkull i mbetur gjallë deri në atë moment në familjen Boletini. Andaj, mbrojtja kullës në Boletin bie mbi shpatullat e Isës, i cili në këtë periudhë bie në kontakt me Haxhi Zekën e Bajram Currin. Patriotët shqiptar filluan përgatitjet për krijimin e një organizate të re për t'ju bërë ballë këtyre rreziqeve në vjeshtën e vitit 1896. Takimi i parë u mbajt në mars të vitit 1897 në Gjakov, kur u krijua Besëlidhja Shqiptare me nismëtar Haxhi Zekën e Bajram Currin. Në nëntor u mbajt edhe një takim tjetër në Pej, ku morën pjesë 500 veta, pas të cilës Stamboli intervenoi dhe shpërndau Besëlidhjen. Dy vjet më vonë, më 23 janar 1899, në nënkërcënime të reja për tokat shqiptare, sërish në Pej u mblodh një kuvend me 500 pjesëmarrës nga vilajetet e Kosovës dhe më pak nga ata të manastirit dhe të Janinës. Isa u zgjodh në janar të vitit 1899, delegat i rrethit të Mitrovicës për të marrë pjesë në këtë kuvend. Në kuvendin gjashtëditor, zuri fill lidhja e Pejës, ose si që u quaj të ndryshe, Besa Bes. Kuvendi doli me një program 11 pikësh, i cili kundërshtonte përpjekjet për të coptuar tokat shqiptare, por që nuk kërkonte autonomi. Kryetar zgjodhi Haxhi Zekën dhe u shpall Besa për një vjet. Pas suksesit të pjesëshëm në përhapjen e programit në Kosovë dhe në Shqipërinë veriore të mesme në përgatitje të një kuvendi barkombëtar që do të aprovonte programin e lidhjes, sultani reagoi duke përdorur edhe reaksionist shqiptar. Në maj 1899, përpjekjet për mbajtjen e takimit të dytë të këtij kuvendi në Pej u penguan.
Kjo soli deri të një kryengritje armatosur deri në maj të vitit 1900, kur u dërguan forca shtesë osmane që përfunduan lidhjen e pejes. Në vitet 1900-1902, Serbia intensifikoi synimet për pushtimin e tokave shqiptare, kryesisht në veri. Sigurisht, kjo kërkoi zgjerimin e rezistencës shqiptare për ruajtjen e tërësisë së tokave. Në krye të kësaj lëvizjeje, ishte edhe Isa Boletini. Serbia filloi të armatoste popullatën civile serbe, ashtu që ta kishin më të lehtë pushtimin e tokave shqiptare. Isa, me qetat e veta, arriti të kapte sasi të mëdha të këtij armatimi, dedikuar serbëve në Vuçitrn, Kolašin, Pazarin e Ri e të tjerë. Luftrat e shumta që ai zhvilloi i ashtuan famën dhe autoritetin. Porta e lartë dhe përfaqësuesit e konsullatës së Rusisë e shikonin Isan si burimin kryesor të trazirave dhe rebelimeve shqiptare. Rusia, duke parë rrezikun nga kryengritjet e qetave të prira nga Isa Boletini, vendosi të sillte një konsul, Grigorije Stepanović Shqerbin, me bazë në Mitrovicë, për të mbrojtur interesat e serbëve. Isa Boletini kundërshtoi fort këtë veprim të Rusisë, por Rusia bëri presion shumë të madh dhe Perandoria Osmane, madje vetë Sultani Abdul Hamiti, e dërgoi emisarin e tij në Boletin. Atëherë, Sultani pas një jave dërgon emisarin e tij bashkë këtu ku jemi në Boletin në këtë kohë, njëkohësisht prezent ka qenë edhe Zejnullah Begu, disa i thojnë Agja i Hasan Prishtinës apo djali Agjës, si do që tjetë ka qenë miku ma ngusht ose miku ma besnik i Isa Boletini. A i thotë më ka qurë Sultani, ma kom logarim i vra 1 milion shqiptarë se me hinë luft me Rusinë. Edhe kështu që duhet pa tjetër personaliteti ju më dalë prej Kosove, sepse ashtu kam pa ata situatën e Isës, njerien ma kësh këtë në problemeve që ju ka bo, për me delegu në Stambol. Si pas librit të kujtimeve të Tafil Boletinit e që sjell për ne Gazmend Boletini pasardhës i Isës, pas konsultës edhe me mikun e tij Zejnullah Begun dhe duke qenë në presion të mbrojtjes së popullatës civile shqiptare, Isa pranoi, por me katër kushte. Para thot me shkuj armatosën, e dyta me jetu vetëm në Stambol, e treta me marë vetëm anë e kondu dhe katërta mos me liju konzën e rosë më këthy në Mitrovicë. Kështu i detyruar nga porta e lartë e cila mori vendim ta internoj në Stambol për 4 vjetë, Isa arriti atje më 24 nëntor të vitit 1902, ku qëndroj deri në vitin 1906. Familja Isa Boletinit qëndronte mirë ekonomikisht. Dokumente historike tregojnë se ata të ardhurat kryesisht i kishin nga punimi i gurëve të mullirit, por që në fund të shekullit të kaluar kjo familje zotronte një minier guri dhe një punishte me rreth 200 punëtor. Kjo minier e quajtur Majdane, në fakt sipas pasardhësit të Isës Gazmendit, ishte trashëgimi nga stërgjyshi i tij Hajdari, i cili ja kishte lënë të birit Murselit, ky të birit Ademit dhe ky të birit Isës, i cili uala në ndjembëve të tij e kështu me radhë. Miniera ka punu deri vitin 1926. Ka punu me kapacitet mall, 200 punëtorë thuhet se kanë punu në ndrem. Dhe përveç pasuri që kanë posedu familja, do të thotë kjo ka qenë burimi kryesor. Por edhe pse i internuar, Isa nuk e ndërpreu veprimtarinë dhjetare. Kështu, autoritetet e Perandorisë Osmane i ofruan grada dhe ofiqe. Por Isa u përgjigj duke thënë: Boletini është më i mirë se Stambol. Tani me largimin fizik të Isës nga Kosova, Perandoria Osmane në marrëveshje me Perandorinë Ruse vendosën konsulin rus në Mitrovicë në maj të 1903. Por Isa thuhet se ishte marrë vesh me bashkëluftëtarët e tij që nëse një gjë e tillë ndodh, ata të reagonin. Dhe ashtu u bë. Kjo betejë lan shumë të vrarë në mesin e shqiptarëve,
por gjithashtu përfundoi edhe me vrasjen e konsulit rus Grigorije Stepanović Shcherbin, saktësisht më 18 mars të vitit 1903. Në gusht, po këtij viti, u vra edhe diplomati tjetër rus në manastir Aleksandr Arkadievič Rostovski. Janar 1906, situata u acarua edhe më shumë dhe rreziqe të reja shfaqeshin mbi tokat shqiptare. Kështu, Isa Boletini u shkroi duke u dhënë ultimatum krerëve osman e u tha: deri tash më keni mbajtur nga frika e Rusisë, e tash më mbani se s'ma dojnë kthimin në vendlindje Helmi Pasha e Mahmud Pasha. Ju bëj me dije, sot dy javë do t'jem në stacionin e trenit për në Boletin. Ku ose do t'hypi i gjallë të kthehem në vendlindje, ose keni me marrë zvarr rrugëve të vdekur. Kështu Porta e Lartë brenda javës i dërgoi telegram duke e njoftuar për lirimin e tij. Lajmi i kthimit të Isa Boletinit në vendlindje në mbar Kosovën u prit me gëzim të madh. Ai zhvilloi takime të shumta në Boletin, Ferizaj, Pej e Mitrovic. Isai me qetat e tij intensifikoi luftimet në të gjitha anët e vendit. Porta së Lartë sërish po i nxirrte telashe të mëdha. Kështu Porta e Lartë kuptoi se Isan nuk arritën ta blenin përkundër pasurive e titujve të dhën dhe vendosi të hakmerrej. Dy vjet më vonë ndodha ajo që në histori njohim si revolucioni Gjon Turk. Në vitin 1908, saktësisht më 5 korrik, mbahet kuvendi i Ferizajt, ku morën vendime të shumta. E ndër më të rëndësishmet për këtë histori, është ajo që më 2 korrik sultanit ju dërgua një telegram kërcënimi, që nëse nuk shpallet kushtetuta e vitit 1876, do të fillon të marshimi i 50.000 shqiptarëve drejt Stambolit. Kjo kushtetut kërkonte autonominë Shqipërisë. Profesor Dr. Liman Rushiti flet për kuvendin e parë të Ferizajt. Kuvendi i Ferizajt ishte i një rëndësie të posaçme për lëvizjen shqiptare që kërkonte të drejta jo shkputjen këtë kohë, por të drejta të barabarta me të gjitha kombet në Perëndrinë Osmane, ndër të tjera shkollat shqipe, doli kundër dërhyrjes së fuqive të huaja, kundër reformave që do të sillin coptimin e trojeve shqiptarve për mbrojtjen e vendit nga invazionet e jashtme, të drejta të plota kombëtare të kodifikuara me kushtetut për të gjithë popujt e shtypur, kthimin në fuqi kushtetutës së vitit 1876. Shqiptarët në kuvendin e Ferizajt e diskutojnë dhe e shqyrtojnë çështjen e formimit të Shqipërisë autonome. Këtë vërteton edhe vice konsulli anglez në Shkup, i cili shkronte Foreign Office-it në Londër se shqiptarët e tubuar në kuvendin e Ferizajt janë duke bërë një kuvend për Shqipëri etnike. Profesor Dr. Fatmira Musaj tregon për qëndrimin e Isa Boletinit në këtë kuvend. Qëndrimi i Isa Boletinit në këtë kuvend ka qenë shumë dyshues. Ai mendonte që ne nuk duhet të zëm besë shumë premtimeve të Gjon Turqëve, sepse thot këta, si ta marrin pushtetin, thot, përsëri do na i trashin vargojnët e robërisë si ata të mëparshmit. Prandaj ne duhet të dhëm kushte dhe të kërkojmë edhe autonominë e Shqipërisë. Domethënë është era parë që artikulohet, domethënë në një kuvend. Pastaj u përkrah revolucioni dhe së bashku me gjithë krerët i quan një rade sultanit dhe i kërkuan që ne jemi për rrëzimin e piramidit dhe për rivendosjen e kushtetutës së vitit 1876. Duke e ditur se sultani nuk do t'u përgjigjej pozitivisht, shqiptarët, veç se kishin filluar marshimin drejt Shkupit nga Bujanovci, Gjilani, Preševa, Kumanova, Tetova e të tjerë. Aso kohe, ambasadori austro-hungarez në Stambol njoftonte Vjenën se rreth 50.000 shqiptarja kishin mësyr Shkupit nga verju i Shqipërisë.
Sultani Trembur nga Lëvizja Revolucionare Shqiptare dhe Gjon Turke u detyrua të pranonte kushtetutën e vitit 1876 Mithat Pashës në natën në mes 22 e 23 korrigut të vitit 1908. Ishte kjo një shpresë për ditë më të mira për shqiptarët, por që zgjati mjaft shkurt. Gjon Turqit filluan që në një farë forme të konsolidonin pushtetin e tyre. Ata filluan ekspeditat ndëshkimore për të gjitha ata që kundërshtonin pagesat e taksave dhe rekrutimin në ushtrinë osmane. Në këtë situat, Isa Boletini dhe krerët e tjerë të Kosovës e panë se Gjon Turqit nuk ishin ndryshuar as pak në qeverisje, për kundrazi ishin bërë edhe më të egër. Kështu, shqiptarët filluan të organizoheshin në kryengritje tani kundër Gjon Turqve. Dhe në këtë situat, autoritetet osmane nisin në drejtim të Boletinit, Gjafit Pashën, me forca ushtarake, me topa dhe artilleri të rënd, për ta mbytur që në embrion këtë lëvizje që ishte projektuar për të ngritur kundër tyre. Si njëri nga prisit e rezistencës shqiptare, Isa Boletini ishte në krye të listave të perandorisë osmane për t'u eliminuar. Kështu, Gjavit Pasha me ushtrinë e tij fillojnë këtë ekspeditë në nëntor të vitit 1908. Gjavit Pasha me dy tabore avgjin dhe me të gjithë ushtrinë kufitare të Mitrovicës drejtohet për në Boletin ku zhvillua një betejë ashpër mes tyre dhe luftëtarave trima të Isa Boletinit. Hajrie Boletini, e bija e vëllait të Isës, tregon historinë e rrëthimit të kullës në Boletin në nëntor të vitit e 1908 në një intervistë të marrë 3 dekada më parë nga Kino Studio Shqiptare. Na e lajme që parrathohemi. Agja ishte me një fshat, një sniq, ishte një fortune madhe, ishte një bore madhe, shi. Atë natë erdi agja pe i sniqit. Lajme i shkoj që ka ardhë. Atë natë asë gjithë natë asë fjetë. Lau jem, januzi, doli roje. Agja në shpi, kull. Kërë bosa ba, krisi pushka, lajme. Janë rinjë o shtria. Do lagja pe kule me shokët. Ishte fortune madhe, ishte bora tekt. Ne dhe agja në thanë pramjet, mos dili pe shpije, edhe mos hiq një gjon, hiq, si kur e një ashtu. Dullen ata, ishte një kodër shtu madhe, jorë shqit që në kam pi bore, më bajsh, edhe me pushko bajsh. Dullen në kërshën pyll, ishte një kërshë madhe. Filoj pushka, filoj topi. Topi e pushka, së pëshëke hiq. Tek tiri ora, 11 alla turka me ishte atyre. Agja ishte plague, ishte shdripën kull. Nona ime në shpi, edhe gjyshja. Ushtria ishte një kodër, doli karqi kulle, rëthu krej. I po agja me dërbi, filloj pushka prap, pej kulle i gjujke. Tak, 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 te i nakshëm u të rruar. Agja s'ka dash me dal pi kulle, nuk e lëshoj kullen. Pasardhës i Isës Gazmend Boletini rrëfen edhe kujtimet e tafilit për këtë natë. Dhe kjo kula që kemi për balë mesh, që dhe nisa për herën në 6 e kështë ngrit, këtë kulë thë tafili, kër e rakshin topat e mlaj nga fshati Rahov që kanë gjumë me topat e mlaj, se të kër e rakshin kulën topat ma të vezën, u këthej këtë gjylja topit masë. Andhe edhe këtë gurën e shenjë që kemi këtu pranë varezave, janë gjylët e topit të artilerisë turke nga Gjavit Pasha. Isa Boletini në këtë betejë u plagos dhe shumë trima shqiptar u vran. Kulla sërish u kaplua nga flakët. Isa Boletini dhe shokët qanë rrëthimin dhe u larguan në thellësi të vendit. Ka gurë të mlej, dhe të thëtë ma vonë kur ka i Gjavit Pasha në bërë nga i nati madhë, që s'ka mujtë me topa me arzu kullën dhe ka pru mjeshtë nga stresi, usta Mehmetin, që shtregon të afili dhe me që s'kia njën nga njëja ka arzu kullën. Ajete Boletini e bija e Isas në një intervist për Kino Studion Shqiptare rrëfen për jetën e Isës si ka qak, si dhe vendosëmërinë e ti për t'u bërë balë armiqëve të shqiptarëve.
Baba ka konë punë të gjitha mos të musafir shpi. Ai kur vike në shpi, nuk zeshën që feje baba, feje baba, vetën që dishën vike në përqafke ka herë edhe i këshëke. Dhe vazët e mi që kanë konë në Turkije dhe për shkollë, edhe kanë nërë për pushimi nërë. Kërë e nërë Selanik, i kanë dalua. Edhe si kanë lanë nërë shpi, edhe i kanë qurë që djetë të këdishojnë. Atëherë baba, thëmë dashë për të qërë edhe nëndë, e majtë jeta. Po, ta bëjmë i të rrisën rrafshme tukë. Atëherë, ata e ndërtiruë, edhe i kanë shumë djetë, e kanë nërë. Pas gjdo luftimi, Isai dilte më i vendosur e më i pamposhtur. Luftimet ishin të shumta në atë periudhë si kundër perandorisë osmane, ashtu edhe kundër slavëve të cilët tentonin të shfrytëzonin çdo betejë shqiptare kundër turqëve për të gllabëruar sado pak tokë shqiptare. Viti 1909 sërish përshkot me mobilizimin e forcave shqiptare në krye me Isa Boletinin në rajonin e Shalës, Mitrovicës, Lapit dhe Drenicës. Profesor Rushiti spjegon. Shqiptarët e shohin se janë të trahtuar. Nga kjo, shqiptarët qenë të detyruar që të organizohen për kryengritet e tjera, si që është kryengritja 1909, 1910, 1910, 1912, dhere në fitimin e pambarësisë që trojëve shqiptare. Vendosmëria e ti, trimëria e adhe dashuria, e vunë në baltë kryengritjeve shqiptare Isa Boletinin për gjatë viteve 1909-1912, të cilat përfshin të gjithë vilajetin e Kosovës. Profesor Dr. Hakif Bajrami thot se viti 1909 ishte vit kur Serbia pas kongresit të alfabetit të gjuhës Shqipe, i cili u mbajt në qytetin e manastirit mes datave 14 dhe 22 nëntor 1908 për standardizimin e alfabetit të gjuhës Shqipe, filloi të frikësoj nga zgjimi nacional shqiptar. Kështu, Serbia krijoi një program i cili quaj Udhëzimi për punë me shqiptar. Në atë thirje, udhëzim për punë me shqiptar, shkruan tekstualisht, duhet të ndihmojmë shqiptarët me pare dhe me armatim, por kur shqiptarët e shohim që do të fitojnë kundër turkut, momentin vendimtar duhet ja ndalim armatimin dhe paret, mënyrë që mos më prish me turqin. Kur të shohim se turku është ka i varrës shqiptarët, atëherë duhet të ndihmojmë shqiptarëve prapë dhe kështu derisa ti shkallmojmë dy paret, e kur të arrin dy paret pikën kritike, atër duhet të sulmojmë gjithë. Përveç kësaj, njëkohësisht në zgjedhjet parlamentare të Turqisë më 1908, u zgjodhën edhe deputetët shqiptar, të cilët përfaqësonin 5 vilajetet shqiptare, si ai Kosovës, Shkodrës, Manastirit, Janinës dhe ai i Selanikut. Andaj serbët i shihnin shqiptarët si kërcënim të madh për rajonin, të cilët edhe në numër ishin më shumë në këto vilajete. Këtë gjë e nuhatën prisi shqiptarë dhe organizuan kuvendin e taksimit. Zeqir Breca, tregtar Bagatish, ishte ai i cili mbante lidhje intenzive me Is Boletinin nga klubi i deputetëve shqiptarë në Stamboll. Breca i soli letrën nga Ismail Qemaili dhe Hasan Prishtina Isa Boletinit për t'u organizuar në një kryengritje mbar shqiptare. Letra u lexua në fshatin Popov më 26 dhjetor të vitit 1909, në atë që sot në histori njihet si Kuvendi i Popovës. Në atë letër, për herë të parë që e thëmë në një emision, shkruan tekstualisht se shqiptarët duhet të ngritën në kryengritje kur të bje dushku për rremit. Udhëheqës sigurisht se ishte Isa Boletini dhe së bashku me pjesëmarrës i tjerë e krijuan programin e kryengritjes. Edhe fillon tash një plan shumë i fuqishëm që me fillua kryengritja në Kulin,
Më u tërhiq ushtria sërbe në Kulin, mes Llopit edhe Prishtinës, është ngushtita atë. Dhe në Caralev ka, edhe në Kaçanik, mu rras ushtria turke këtu në Kosovë, në qendër. Edhe këtu më jabo vërë në ushtrisë turke. Në prill 1910, Isa Boletini ishte organizatori kryesori kuvendit të parive në Isniq. Aty morën pjesë dhe prisë të tjerë si Bajram Curri, Sulejman Batusha dhe paria e Dynahive, asaj të Pejes dhe të Gjakovës. E me 4 prill në kullën e Os Dautajve, Isa e bën edhe pajtimin e gjaqeve tek verat e Lukës, që në histori njihet si Lidhja e Besës. Këto ishin edhe themeli i kryengritjeve të 1910-ës e që u përkran nga Hasan Prishtina, Idris Seferi e të tjerë. Po në 1910-ën, Principata Malazeze bëhet mbretëri. Kryengritja shqiptare filloi në mars të vitit 1910. Këto trazira ishin aq të mëdha sa vetë Stamboli dërgoi Shefqet Dërgut Pashën me ushtri për të shuar këtë kryengritje. Profesor Bajrami thot se Shefqet Dërgut Pasha hynë në Kosovë me 3 shtator të vitit 1910 si pas një urdhëri të vetë Stambolit e që në atë kohë quhej Urfia. Do është një vendim quhet Urfia. Urfia dhe thot shtetë rëthim. Vjen Shefqet Dërgut Pasha në shtator, e shuën këtë kryengritje me gjak, prej Shkupit, e derin për Pellac, ku ka vend banime. Shefqet Dërgut Pasha i ngulë shqiptarët në hu, që të qëndrojnë ata gjallë ka 2 dit, 3 dit, 4 dit. Shefqet Turgut Pasha është varmes e shqiptarëve, dhe kë ja ka thyë brit vilajetit Kosovës. Rëfija e por është e Turkut, rëfija e dytë është e Serbis, rëfija e tretë është e Mbretërisë së Jugoslavëve. Kjo kryengritje shqiptarëve, edhe pse i kishte të pozicionuara në dy pika strategjike, Idris Seferi në Kaçanik dhe Isa Boletini në Caralev në majtëm 1910-ës për t'i dalë ball Dërgut Pashës, dështoi. Gjithsesi, sipas dëshmive historike, betejë e lavdishme zhvilluar te gryka e Kaçanikut në vitin 1910, lan rreth 10.000 ushtarë të vrarë turq të prirë nga Shefqet Dërgut Pasha. Kryengritja e 1910-ës ka qenë, domethënë, fillesat e kryengritjeve të mëpastajme që u pajisën me programin autonomisë, që kishte kërkesë themelore, kërkesën politike për fitoren e autonomisë në Perandorinë Osmane, si dhe për administratë shqiptare, për në punës shqiptare, për gjuhën shqipe, etj. Dhe ky është programi i Greqës. Është një program jashtëzakonisht komptar, i cili i shoqëroi kryengritjet deri në vitin 1912. Edhe pse kjo kryengritje dështoi, as kjo nuk e rrezoi Isën. Ai u bë dhe më i fortë e më i vendosur për rrugën që kishte marrë. Isa pas shtypjes së kryengritjes së 1910-s nxorri një mësim të madh. Duke u tërhequr për në malin e zi, a i si pas historianes shqiptare, profesor doktor Fatmira Musaj, kishte thënë: vetëm me bashkimin e të gjitha trojeve shqiptare dhe duke punuar si të unifikuar, do t'jenë në gjendje të përzën nga vendi hordhi turke, jo vetëm me pushk, por edhe me hunjë gardhi. Kështu gjatë fund vitit 1910 dhe fillim vitit 1911, Isa Boletini bashkë me shok, si pas dokumenteve historike, qëndroi në Maltëzi. Ai gjatë kësaj periude kishte edhe një takim të rëndësishëm me mbretin Nikola. Si pas dokumenteve, Nikola i Maltëzi premton të ndihmë ushtarake Isas, por vetëm që të mund të shkelte me artilerisht tokat shqiptare. Por Isa, duke njohur tani më edhe nga historia traftin slave, i kthehet atij me një letër duke i thënë: gospodar, ne nuk u vrame, nuk u dëgjëm për të përzën një mbret e për të hyrë një tjetër. Në këtë vit, pra më 1911, fillon edhe një kryengritje malësisë Shkodrës e drejtuar nga Ded Gjoluli, por që edhe kjo shuhet me gjak. Vilajetet e ndryshme shqiptare kishin një qëllim,
por problemi historik qëndronte se nuk kishin një qendër komanduese. Dhe kryengritjet e rajoneve të ndryshme në periudha të ndryshme shoheshin më lehtë. Andaj, periudha 1910-1912 njihet në histori si etapa e fundit e rilindjes shqiptare. Ngritja e flamurit në Deqiqe nga Ded Gjoluli, kuvendi i Greqës në 1911, a junikut me prijes Hasan Prishtinën, trasuan rrugën për kryengritjen e madhe të organizuar shqiptare të vitit 1912. Në parlamentin Osman, mes të cilave Ismail Qemaili e Hasan Prishtina, artikuluan kërkesën për njohjen e kufinjeve shqiptar. Përballjet e Prishtinës dhe vezirit të madh, dëshmuan se tërheqje nuk do të kishte. Andaj shqiptarët, pasi kishin luajtur edhe kartën politike e cila dëshmoi se nuk do kryente punë, u organizuan për kryengritjen më të madhe të vitit 1912, e cila ushtri në të gjitha trojet shqiptare. Kryengritja filloi në mars dhe tani ishte organizuar në të gjitha vilajetet shqiptare, njëkohësisht me udhëheqësit më të shquar të kohës siç ishin Isa Boletini, Hasan Prishtina, Bajram Curri, Bajram Deklani, Idris Seferi e të tjerë. Në qershor të vitit 1912, kur zhvillohej kryengritja e madhe shqiptare për çlirimin e trojeve shqiptare në krye me Hasan Prishtinën, Isa u gjend pranti kur u hartuan 14 pikat e njohura në histori, në atë që quhet Kuvendi i dytë i Ferizajt, thot profesor doktor Liman Rushiti. Kë është me 1912, në të cilin Hasan Prishtina përpilon dhe kërkesat kryesore se në gusht, deportojnë në Shkup dhe me atë është kryengritja e 1912 është edhe fundi i kryengritjeve shqiptare për shkak se me te edhe merë fund perandëria Osmane në trojet shqiptare. Si pas burimeve angleze, pas pushtimit të Shkupit, priesi i kryengritjes Hasan Prishtina kishte si qëllim kryesor të saj rënjën e komunitetit Gjon Turk edhe kërkonte më tepër garancion se shqiptarët nuk do të trajtoheshin në të ardhmen ashtu si në të shkuarën. Nga 14 gushti, pas zvarritjeve, sepse parlamenti Osman ishte shkrir, autoritetet Osmane më 4 shtator pranuan 12 nga 14 pikat e parashtruara nga paria e kryengritjes si hapi pari njohjes së autonomisë vilajetit shqiptar. Kryengritësit me në krye Hasan Prishtinën arritën si një ushtri jetëre përbër prej 30.000 ushtarëve në Shkup, ku pritej fillimisht të shpallej pavarësia e tokave shqiptare pranë gusht të vitit 1912. Por, pse ajo nuk shpallet në Shkup? E spjegon profesor doktor Hakif Bajrami. Mlidhë shtabi kryengritjes në Shkup, kryme Hasan Prishtinën, Bajram Currin, Isa Boletinin, Bajram Deklanin, Idris Seferin, edhe disa oficer tjerë, që janë të të ofse tjerë e tjerë. Kënë gjanë me 26 gësht, 1912, në Shkup, ishte qendër, mija vjeqare, dardane, shqiptare, edhe ishte vëni diplomatisë, kështë konzuj, kështë frekvencat më laje, aty me shpallë shqiptarët, por nuk lejuën francezi, austriaku edhe rusi, nuk lejuën edhe full francezi. Qëfar në rezultatit, ketë lufta juaj, ndryshim perandërisë Osmane nuk ka. Dhe me thonë, ju mbeteni nën perandërinë dhe ne nuk ju pranojmë. Nuk e pranojmë këtë luftën e juaj, fare. Edhe detyruat Hasan Prishtina tash, në atë ushtri që është mbi 30.000 veta, ta jep urdhër për demobilizim. Hasan Prishtina në urdhën e tij për demobilizim, ushtarët e kanë prit me lëtën sy. Q
Kjo ushtri e shqiptarëve, sipas gazetave të kohës, ishte ushtria më e disiplinuar që ata kishin parë në atë periudhë. Kryengritjet e armatosura të shqiptarëve të viteve 1910, 11 dhe 12 nxitën shtetet ballkanike që të vepronin me shpejtësi në coptimin e trojeve shqiptare. Serbia, Bulgaria, Mali, Zi dhe Greqia lidhën aleanca politike dhe ushtarake dhe në tetor të vitit 1912 ato i shpallën luftë perandorisë osmane, duke shënuar kështu fillimin e luftës së parë ballkanike. Dokumentet historike tregojnë se isa boletini nga Shkupi, ku gjindej në gusht të 12-ës, e lëshoi për të kthyer në Kosovë, kur edhe filloi lufta e parë ballkanike pram 3 tetor në kufirin Kosovë-Serbi. Ai u kthye në vendin e tij që të ruaj kufin të Kosovës nga sulmet e serboslave. Forcat serbe dhe malazeze me të gjithë arsenalin e tyre arritën të thejnë rezistencën në Podujev, ku hynë më 20 tetor 1912, dhe dy ditë më pas hynë edhe në Prishtinë më 22 tetor, saktësisht në orën 16:15. Urdhëri që kishin marrë ushtarët serb ishte të përdorin thika e shpata aty ku ishte e mundur, e ku jo të përdoreshin pushkët. Kështu, 23 tetori Prishtinën e gjen me 5000 kufoma. Gazeta New York Times në atë periudhë jepte disa përshkrime rënqethëse të asaj që u ndodhi shqiptarëve. Në atë artikull citohet të jetë shkruar: afër Prishtinës 5000 arnaut gjetën vdekjen e duart e serbëve, jo në luftë ndershme, por me anë të vrasjeve të pajustifikuara. Për të kryer këto krime, ushtarët e përfshirë, nga qmenduria shpikën metoda të reja mizorie për të kënaqur epshin e tyre për gjak. Në shumë fshatra, të gjitha shtëpive ju vu zjarri, dhe kur banorët fatzi përpiqeshin të shpëtonin plagve, ata qëlloheshin si të ishin minj. Burrat pushkatoheshin në syte grave dhe të fëmive, dhe pas kësaj, gratë detyroheshin të shikonin se si u acoptonin fëmijet me bajoneta. Këto ditë isa boletini pra u kthye nga Shkupi në frontin e Mitrovicës, saktësisht e Jeni Pazari. Jeni Pazari bie në dorën e armatës së dytë serbe më 24 tetor, kurse Mitrovica më 28 tetor në orën 8 të mbrëmjes. Me të hyrë të forcave serbe në Mitrovicë, Isa detyrohet me u tërheq dhe atë natë e kalon në prekaz të Ahmed Delia. Ai, duke qenë sigurisht në dieni për përgatitjet për shpallin e pavarësisë në Shqipëri, e fton Ahmed Delin të shkojë me të. Ahmed Delia refuzon duke thënë se do të qëndroj të mbroj pragun e shtëpisë. Kështu, Isa vazhdon rrugën me bashkëluftëtarë tjerë dhe si pas dokumenteve historike, më 17 nëntor, a i gjendet në Kukës. Nga ty vazhdon rrugën për jug dhe arrin te Elezi Sufi në fshatin Silov të Dibrës dikund nga fundi i nëntorit. Në Vlorë, si që dihet, a i arrin më vones më 29 nëntor të vitit 1912. Një dit, pas ishte ngrit flamuri dhe ishte shpall pavarësia e Shqipërisë në kufijt etnik të saj. Delegacioni Kosovës, i kryesuar nga Is Boletini, përbëhe nga këta burra: Recep Bej Mitrovica, Bedri Pejani, Salih Gjuka, Mithat Frashëri, Mehmet Pash Derala, Riza Bej Gjakova, Hajdin Bej Draga, Dervish Bej Peja, Zenel Bej Begoli, Qerim Begoli, e rreth 300 burra të tjerë. Zoti Kryeministër, në qytet po vjen Isa Boletini. Flamurin. Si urdhën. Kër shpollet pavarësia, pikërisht Isa Boletini e reciton atë vjershën që ka thonë në popov me 26 dhëtorë 1909, edhe e puth flamurin, edhe i thuel me Shqiponjen,
cili kreht e bona hije, meri zëjt, zëjt, poplin, ushtej me dije, se dija e mun. Shikja on për on t'i bi, shihna mirë e lirë me sy. Arja mblori sa boletinit u prit me entusiasm të madhë nga Ismail Qemali dhe gjithë delegatë të kuvëndit të Vlorës. Isa boletini mori pjesë në kuvëndin e Vlorës dhe kontribut në ngritin e organeve qeverisë të parë të shtetit shqiptarë. Isa boletini pranoj detyrën që u caktua që e bënte mësmiri atë të kryetarit të forcave të armatosura. Pavarësia nuk u njohë nga disa vende. Kurse Serbia, Mali, Zi dhe Greqia vazhduan t'imbanin trupat e tyre në territoret shqiptare. Gjatë kësaj kohe u kryen masakrat të tmerrshme mbi popullsin civile shqiptare. Leon Trotski, i dërguar si korrespondent mbi Ballkanin, tregon se si fshatrat të tërë shqiptar ishin kthyer në grumbuj zjarri. Nga kufiri me Serbinë deri në Shkup, shihje vetëm zjarre plaçkitje. Sipas burimeve të huaja, rreth 25.000 shqiptar u vran vetëm në Kosovë në muajt nëntor 1912, janar 1913. Kjo pavarësi, edhe pse ishte një fitore historike, ishte e cunguar. Kosova, Preshova dhe troje tjera shqiptare që sot gjinden si pjesë e Maqedonisë Veriore, nuk hynë në kufin zyrtar të Shqipërisë, pra gjysma e trojeve shqiptare. Isa Boletini refuzoi ofertën e Ismail Qemajlit për të qenë pjesë e kabinetit të tij, por me gardën e tij u bë shpata dhe mburoja e qeverisë së Vlorës. Kjo fitore historike nuk ishte e plot, dhe Isa doli me një plagë në zemër. Më 17 vjetor 1912 në Londër u mblodhën fuqitë e mëdha të kohës, të cilat diskutuan për fatin e Shqipërisë. Ismail Qemajli, Isa Boletini, Luigi Kurakuqi e të tjerë shkuan në Londër me qëllim për të mbrojtur kauzën shqiptare. Konferenca ambasadorëve në Londër, e njohur në histori edhe si Konferenca e Paqes, mbajtur më 1912-1913, ishte organizuar nga 6 fuqi të mëdha: Britania, Franca, Gjermania, Austro-Hungaria, Rusia dhe Italia. Këto 6 fuqi u mblodhën si pasojë e sukseseve të ushtrive të Ligës Ballkanike kundër Perandorisë Osmane në luftën e parë ballkanike. Londra luante rolin e një lloj arbitri për çështjen e shpërndarjes së tokave dhe gjithashtu përcaktoi fatin e Shqipërisë, e cila deklaroi pavarësinë gjatë luftës së parë ballkanike. Isa Boletini në Londër qëndroi në shtëpinë e mikut të shqiptarëve Aubrey Herbert. Herbert Austria dhe Edith Durhami ishin të vetmi aleat të shqiptarëve në këtë konferencë. Herbert organizoi shumë takime për antarët e delegacionit shqiptar me zyrtar anglez. Mbajti fjalimin në parlament, shkroi artikul në gazetat londineze dhe organizoi një varg aktivitetesh tjera, vetëm që politikanët e diplomatët britanik të njoftoheshin me gjendjen e rëndë të shqiptarëve dhe kauzën e tyre nacionale, shkruan në librin e tij faqe miqësie ambasador Avnis Pahiu, duke cituar dokumente zyrtare britanike. Një ndër takimet më të famshme të asaj kohe ishte ajo e Isa Boletinit me ministrin e jashtëm britanik Sir Edward Grey. Në këtë takim ndodhi edhe ngjarja e cila u shënua edhe me këngë nga populli bazuar në Gojdhëna. Ministrit lënë dres shkune i than, Isa Boletini vetar. Por Eduard I. Jacques në librin e tij Shqiptarët rrëfen për këtë takim dhe se si kur Isa hyri në ndërtesën e zyrës së jashtme britanike për të kërkuar drejtësi për kauzën e kombit të tij, sigurimi i kërkoi të dorëzonte armën e brezit, të cilën gjë Isa e bëri pa hezitim. Pas takimit, sekretari i jashtëm Sir Edward Grey shoqëroi Boletinin për tek dalja, ku e vendosi përsëri pistoletën në rripin e tij. Sekretari i jashtëm, me një buzëqeshje, i tha Isës:
General, gazetat mund të shkruajnë nesër që Isa Boletini, të cilin edhe Mahmud Shefqet Pasha nuk arriti ta çarmatoste, u çarmatos shumë thjesht në Londër. Boletini u përgjigj me një buzëqeshje të gjerë. Jo, as në Londër. Dhe ai tërhoqi nga xhepi një pistolet të dytë. Më kanë thënë se jetrin mali, asë kërë kush arme cëtinali. Gjithsesi, pavarësisht këtyre ndihmesave të Aubrey Herbert për delegacionin shqiptar në konferencën e paqes në Londër, nuk u morën parasysh kërkesat e shqiptarëve jashtë Shqipërisë. Më 29 korrigë 1913 në Londër u mor vendimi që Shqipëria të shpallej principat autonome, sovrane e trashëgueshme nën garancinë e fuqive të mëdha. Si rezultati presionit nga Serbia dhe Greqia, në Londër u vendosë që i tërë vilajeti i Kosovës t'i jepet Serbisë dhe ai i Qamërisë ju dhurua Greqisë. Kështu shqiptarët me të drejtë konsideronin traktatin e Londrës si katastrofik për ta. Një vit më pas, më 1913, e bëjnë kryengritjen e parë kundër forcave serbe. Kjo njihet si kryengritja e Dibrës, por në fakt fronti ishte prej Dibrës deri në malësi të Gjakovës. Por lufta e parë botërore, e cila përfshiu gjithë botën, që nga 13 gushti i vitit 1914 deri në vitin 1918, kur përfundon edhe zyrtarisht, krijoi një lëmsh edhe më të madh në trojet shqiptare, ku ushtritë e pushtuesit e ndryshëm i linin vend njëri tjetrit. Slavët në këtë periudhë ushtruan gjenocid të paparë ndaj shqiptarëve të Kosovës. Goditjet u përqendruan ndaj familjeve të shquara patriotike që luftuan me brez të tërë para dhëun. Sigurisht se në fokus të tyre ishte edhe familja Boletini. Shqiptarët i qëndruan besnik miku të tyre britanik Audrey Herbert, të cilit Ismail Qemail ju ofroi kurorën e mbretit të Shqipërisë. Kjo ofertë, sipas dëshmive historike, Herbertit ju bë 3 herë radhazi, por ai nuk e pranoi, pasi mbretëria angleze ja kishte bërë të qartë Herbertit se një ofertë e tillë duhej refuzuar. Kështu, me kërkesën e Austrisë, një besim i tillë ju dha princit Wilhelm Witt. Princi Witt, më 7 mars 1914, zbarkon në Durrës dhe qëndron në front si princ i Shqipërisë për rreth 6 muaj, pra nga 7 marsi deri më 3 shtator të vitit 1914. Në Durrës, princ Vidin nuk dolën për ta pritur Bajram Curri dhe Isa Boletini. Isa i embronte Vidin dhe kundërshtonte të gjitha lëvizjet që u bën për ta rrëzuar princ Vidin, por në pritje nuk i kishte dalur, pasi kishte refuzuar të ketë në krah Esat Pash Toptanin. Në këtë periudh, Isa Boletini luftoi në zonën e Korçës, Kolonjës e zonave të tjera në jug, për të përzën nga trojet tashmë të shtetit të pranuar botërisht shqiptar, grekët që tentonin ende për të marrë ndonjë copë shqiptare. Kur më 3 shtator princ Vidi u largua nga Shqipëria, u largua edhe Isa Boletini. Qëndrimi pran Ismail Qemailit e princ Vidit i Isa Boletinit dëshmon më së miri që Isa i mbronte dhe kujdesej për mirëqenjen e shtetit shqiptar. Këtë e bënte duke u qëndruar pran figurave që në atë kohë përfaqësonin shtetin shqiptar. Që nga shpallja e pavarësisë së Shqipërisë, Isa Boletini jetonte në ilegale. Shumë periudha e gjejnë për krahasan Prishtinës duke luftuar në përmalet e Kosovës, kundër tani okupatorit tjetër slav. Merë pjesë në kryengritjen e Dibrës më 1913, atë të banjës së Malishevës në të 14-ën, si dhe atë të vitit 1915 bashkë me Hasan Prishtinën, ku depërtojnë vetëm deri në hyrje të Prizrenit. Kur në periudhën e fund vitit 1915, forcat serbe rrethojnë Shkodrën, Isa Boletini ishte rëndi së mur nga malaria,
të cilën e kishte marrë gjatë qëndrimit në Myzeqe Vlor. Ai shkon në Shkodër, por ajo rrethohet nga forcat malazeze dhe i sa i drejtohet konsulatës angleze për ndihmë. Fatkeqësisht, aty nuk gjeti askënd, thot profesoresha Fatmira Musaj, dhe kështu i sa detyrohet të drejtohet për në konsulatën franceze. Konsuli francez në Shkodër, Alan Bilkok, i premtoi se do të mundësonte daljen e tij momentale jashtë territorit të Ballkanit, duke i krijuar atij një iluzion, dhe i sa veti shtati u nis me të, duke mos e ditur se po shkonte drejt vdekjes së tij. Profesor Liman Rushiti dhe profesor Hakif Bajrami spjegojnë detajet e kësaj thirrje dhe tradhtisë që u bë isës. Por, konsulli francez në Shkodër i premton se do ta deportoj matutje me që e kishte Shkodër më afër. Por, konsulli francez vjet e trakton dhe e dorëzon Malzin Cetin. Pi Cetine nuk kanë ajtur shumë, e kthejnë në Podgoricë. Ditën e vrasjes së tij, Isa ishte thirrur nga prefektura e Podgoricës, të cilët kërkonin që ta inkuadronin atë në mbrojtjen kundër Austro-Hungarisë. Isa sigurisht se nuk e pranoi këtë gjë. Andaj malazezat i krijuan pusin në urën e lumit Ribnic. Urën e Podgoricë qëndron 24 orë më tepër, kur ushtria Austro-Hungarese ishte në hyrje të Podgoricës 300 metra pa hyrë Podgoricë, atë ditë që është vra Isha, me datën 23 janar, ishte musafir në shtabin kryesor ushtar të mërëtit Nikol, por në trahti vritet në vetë i tetë, se po të hyshin forcat austro-hungareze Isha shpetante. Ata bashkë dëftorët e Isha Boletinit, djeme, nipët e ka post, ata kanë post të ndezh me kalu urën, edhe me shkuna zërën e lirë që ishte e ende papushtuar. Dhe ushtria malazeze e cila po kapitullante, jo ka, ju kam shumë, pa kur far par lajmrimi edhe i ka vrasit, dhe se e në vrasit, të është vrasit, edhe Isa, edhe vrasit është të qëllimshme. Si pas kujtimeve të Tafil Boletinit, kjo ditë kishte ndodhur kështu. Ka qenë dhe pazare, të Tafilin jam shku moru. Moja djali dytë i Isës ka shku në post një vullos disa dokumente të tyre personali. Dhe kështu thot, Jonuze, vlau Tafilit, ka qenë veshje kombëtare. Ka dal me ble një kalë për më këthy për Kosovë. Dhe kur del të ura, ushtarët që kanë qenë ata mbregut, kanë thonë është i Isa, po nuk është Isa. Nuk kanë qenë sigur, e ndalojnë Jonuzin, normal, aj nuk pranon më qarmatos dhe kështu fillojnë krizma. Atëherë unë thot vetëm me kom ka përci murin për me shku te agja për te Isa, thot po para me e ka mri miku Isës, Hajdara Disheva me kusherinin me sin balaj, dhe Isa ka qeni shtrim, ka qeni smur prej malarjes, dhe kur del në urë, ajo luft nuk ka zgjat shumë, Isa u vra vetitetin në urën e Ribnicës. Në këtë urë, u vran Isa Boletini së bashku me 7 bashkluftëtarët e vetë. Ata ishin dy djemë të Isës, Halili 24 vjeqar dhe Zaiti 18 vjeqar. Dy nipat, Jonuzi dhe Haliti, Hajdar dhe Idris Radisheva, miq të Isës, si dhe Misim Balaj, kusheri i largët nga fshati Isniq i komunës Deçanit. Isa në pra e vran në prag të hyrjes së forcave austro-hungareze, serbët dhe malazezët. A ju vra, duke a pasur frikën se mund të riorganizon të sërish shqiptarët për të rikthyer tokat që padrejtisht në konferencën e Londrës ju dhanë Serbis. Plus që Austria dihej botërisht se ishte aleate e shqiptarëve historikisht. Pritën kundër tij kishte udhëhequr babai Milovan Gjilasit, i cili më vonë në një libër të botuar me kujtimet e Taatit, shkruan se trimat shqiptar kishin rënë heroikisht. Isa ishte në vargun e prijesve të kryengritjeve shqiptare të cilët u vran nga malazezët. Në korrigën 1915 u vran Qerqis Topulli dhe Muqo Culli, e po të njëjtin vit u vra dhe Ded Gjoluli.
pra ishin vrasje në pusi nga malazezët të prijezve shqiptar, të cilët do të bënin çdo gjë për të rikthyer tokat shqiptare në një shtet. Te ura atë, aty vritet një ndër koloset më të mëdhej pjesës fundit të linijës kombëtare shqiptare, përndryshe Isa Voletini mbetet si figurë madhështore shqiptare, i cili me atë dijen që ka pos, me atë aftësinë që ka, dha një kontribut të madhë se si veni duhet të ftohet në fuqinë e armës. Pasojat e coptimit të Shqipërisë ende ndjehen në popullin shqiptar, të cilët jetojnë tani të ndarë në dy shtete shqiptare, si Shqipëria dhe Kosova, si dhe pjesa tjetër e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, në Malë të Zi, Preshev, Medvegje, Bujanovc e të tjerë. Isa Voletini ishte i martuar me tri gra, dy nga të cilat ishin paraprakisht të fejuarat e dy vëllezërve të tij, e të cilët kishin vdekur në betejat të ndryshme. Sipas zakonit atëhershëm, të fejuarat në këso raste martoheshin me vëllane të ndjerit. Gruaja e parë ishte kushërira e parë e gruas Ahmed Delis. E dyta ishte vajza agjës Shot Galicës, dhe e treta ishte Gjyla nga Deçani. Me të trija bashk, Isai kishte 9 djem dhe 5 vajza. Dëgjuat radiodokumentarin kushtuar jetës dhe veprës së heroit kombëtar Isa Voletini. Autore Afërdita Rushiti. Për zgjedhja muzikore dhe realizimi teknik, Remzi Samakova.